është konstituar Komisioni Posaçëm i Dezinformimit në drejtimin e kryetarit Erjon Braçe. Ashtu si që kishtë paralajmëruar, opozita nuk ka marrë pjesë në mbledhje. Braçe në fjallën e ti, ka thënë se opozita duhet të ishte pjesë e kësaj lufte, ndërsa theksoi se e presin në çdo kohë. Nga dita që kuvendi mori vendimin, në largësinë e 2 muaj e gjysmë më parë, unë dhe kolegët e mi që janë prezent në këtë komision, kemi lënë apo kemi dhënë të gjithë kohën e mjaftueshme që opozita të njihet me fenomenin, ta pranoj atë, të sqarohet e të ketë gjithë informacionin që sqaron çdo dyshim e largon çdo paragjykim mbi objekt, qëllimin, punën në dhe të këtij komisioni. Në këtë pozicion jemi ende. Presim në çdo kohë kontributin e tyre në këtë komision. E deri atëherë, puna e këtij komisioni do të jetë transparente dhe mbikëqyrur në çdo moment edhe për ta. Për të zbehur çdo lloj shqetësimi të ngritur mbi paragjykimin edhe mbi mosbesimin, dua të theksoj se objekti i punës së këtij komisioni nuk do të jetë individi në lirinë e tij të shprehjes apo viktimë e një sulmi mbështetur në dizinformim, shpifje e gënjeshtra. Edhe kryetari i grupit të Partisë Socialiste, Bledi Çurçi, shprehu keqardhjen për mungesën e opozitës në komision. Më vjen keq që kolegët e opozitës, me gjithë ftesën e vazhdueshme që ka bërë kryetaria e kuvendit, ende sot nuk kanë shprehur gatishmërinë për të ardhur në këtë komision. Dizinformimi sigurisht nuk është një fenomen i ri, është një fenomen historik që e ka shoqëruar edhe civilizimin pothuajse në gjitha etapat e tij. Edhe në Shqipëri nuk është një fenomen i ri, e ka shoqëruar edhe zhvillimin modest të shtetit shqiptar pothuajse në gjitha etapat e tij. Por ajo që na bën sot më të ndjeshëm edhe që ne na ul sot në këtë komision është pikërisht shqetësimin që kanë sot e gjithë bota perëndimore demokratike, që ky fenomen, pra dezinformimi, mund të ndikojë në cenimin e vlerave tona demokratike të ngritura deri më sot. Komisioni i posaçëm për dezinformimin do të funksionojë për një afat kohor 1 vjeçar dhe synon të nxjisë identifikimin e ndërhyrjes së huaj në proceset demokratike, duke nisur nga fushatat e dezinformimit përmes mediave tradicionale dhe atyre sociale, mbështetjen financiare të drejtpërdrejtë dhe të tërthort dhe ndikimin keqdashës ekonomik të aktorëve publik dhe minimin e veprimtarisë së shoqërisë civile.